Kam bëritur në Stambol, Ania Navistar, një nga mjetet e nisur nga portet e Ukrainës të ngarkuar me drithëra. Në kuadër të marrëveshjes mes Kievit dhe Moskës me ndërmjetësimin e Turqisë dhe OKB-s, drithi Ukrainës do të shkojë më parë në Stambol e më pas do të shpërndahet në vendet që e kanë bler atë. Ndërkohë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka thënë se ai ka propozuar presidentit rus Vladimir Putin të zhvillonte një takim me homologun Ukrainës Volodymyr Zelensky në Turqi. Ky lajm vjen një ditë pasi presidenti turk Erdogan u takua me Putin në Soçi të Rusisë për të forcuar bashkëpunimin ekonomik dhe energjetik mes dy vendeve. Por sipas inteligjencës ushtarake britanike, lufta e Rusisë në Ukrainë pritet të hyjë në një fazë të re. Shkak për këtë përfundim janë luftimet që po përqendrohen në një territor prej 350 km larg qytetit të Zaporizhjes dhe Hersonit. Në këtë territor në jug të Ukrainës po mblidhen shumë forca në pritje të ndonjë kundër sulmi apo janë duke bërë përgatitje për një sulm tjetër, veçon në Twitter Ministria Britanike e Mbrojtjes. Po ashtu, konvoje të gjata të kamioneve dhe tankeve ushtarake ruse me artileri dhe armë të tjera vazhdojnë të largohen nga rajoni Donbas i Ukrainës dhe po lëvizin drejt jug perëndimit. Sipas autoriteteve britanike, forcat e Ukrainës janë duke vënë fokusin tek urat, depot e municioneve, linjat hekurudhore që janë të rëndësishme për rajonet jugore, duke përfshirë linja që lidhin Hersonin me Krimen, të pushtuara nga Rusia. Nga bombardimet e të premtes është dëmtuar termocentrali bërthamor në Zaporizhja, duke detyruar autoritetet të mbyllin punën e një reaktori.